është përkujtuar 556 vjetori i Zojës së Këshillit të Mirë. Në kishën e Zojës, në hyrje qytetit të Shkodrës, u kremtua mesha e shejtë nga arqipeshqi i Shkodrës Angelo Masafra, ndërsa të pranishëm ishin edhe i peshqimintë të Shqipërisë. 556 vjetori i Zojës së Këshillit të Mirë këtë vit përkon edhe me 30 vjetorin e ardhjes së Papa John Pali II në Shqipëri. Arqipeshqi Masafra, nisur nga shpopullimi i vendit për dhe shqetësime të tjera sociale, në fjalën e tij tha se ka ardhur momenti që të guxojmë për të marrë në dorë atë që na takon dhe të mos presim të tjerët për zgjidhur problemet që kemi. Nuk mund dhe nuk duhet të lëmë këtë sinodë të bjerë në veshë të shurëtë. Do t'ishte sigur të linim të pinte në veshë të shurëtë fese Marisë për të bërë atë që Jezusi në aktor të të bëri. Eshte koka për të gëzua më shumë. Gjindemi për balë situatëve ekstreme si që eshte shpopullimi. Se në privonë nga burimet më të mira, nga shumë familje duke esër me shpetësi drejt rakjes e Shqipëris, si që janë edhe fenomenet e gradimit,